Arbrechi i Sicilis, profesor Zef Chiaramonte, ishte një nga personalitetet më të shquara të kulturës arbreshe. Ai njihej për kontributin e tij në ruajtjen e pasurisë kulturore, historike dhe gjuhësore të arbreshëve. Ishte autor i disa veprave, ndërsa vëllimi i tij poetik Vul Uji u botua paralelisht në Shqip dhe italisht. Profesor Chiaramonte ishte njëri nga idealistët më të përkushtuar që dëshironte ta kurorëzonte dijen, kulturën, besimin, misionin e tij në relacion me arbëreshët dhe shqiptarët. Pen Qendra e Kosovës organizon këtë takim përkujtimor për të nderuar jetën dhe veprën e njerit nga miqt më të dashur të Kosovës, Prishtinës dhe të Kosovës në përgjithësi, Zef Chiaramontes, i cili ka qenë shumë i lidhur me Kosovën, sa lehtësisht mund të themi se është arbreshi i Kosovës, Zefi ynë. Jeta dhe vepra e tij e shumë anshme, edhe në fushën e gjuhësisë, edhe në fushën e letërsisë, kulturës. Kontributi i tij si drejtuesi i bibliotekës së Palermos, ardhja dhe vajtja e tij në Kosovë në kohë të vështirë, edhe para luftës edhe pas luftës, pjesëmarrja e rregullt pothuajse e përhershme në seminarin ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Bashkëpunimi, si që ka thënë Don Lukshi, ka përsëritur bashkëpunimi i përzemërt me presidentin Rugova, me kryeplakun e Kosovës Anton Qeten, me Don Lukshin, edhe me shumë miqtë e tjerë në Kosovë, që në mesin e tyre jemi edhe ne disa këtu. Në një mënyrë si tjetër, një nënë e ka një kërnari, duke e njohur shumë të ty në Zefit, edhe një tjanën tjetër një dhimbje, një humbje, me Zefi nuk është me në këtë botë, qoftë i ndritur shpirti ti. Profesor Zef Chiaramonte ka qenë një njëri me mendje shumë të ndritur e me zemër shumë të madhe. Unë e kam njohur qysh në 1968, si student i vitit të dytë të filozofisë, gjatë studimeve, dhe përshtypja ime është po takohemi mas shekujve. Dhe kur do që ishim zbashku, ai me përkujton të një histori me një anë dramatike dhe të vështirë, kur arbreshët tanë që mës të binë mas dekës e krye heroi tonë që është kastriotit Skënderbeut, mës të binë në dorë të turko otomanve, qanë detin, ashtë shprejhja arbreshe, dhe kaluan për tej, dhe në Itali kryuan ato qendra të cilat prej atëherit edhe sot ekzistojnë, hora arbreshe si zemra e njerëzve ilir, arbër dhe shqiptar, dhe hora arbëreshe si qendër e madhe dy gjuhësore, edhe ungra apo lungro, si që thojnë italianëtë, Kalabria dhe Sicilia. Ajo që kam ka bërë për shtypje gjithmonë, ka qenë Zefi ishte një njeri i komunikimit. Ishte një përpaqësues i entuziazmum i asaj që është historia arbreshe, në përmes saj historia shqiptare. Ky njeri nuk ka qenë historian, por ka qenë njohës i shkëlqyshëm i historisë i rajnëve tona. Edhe një njeri i dashurum në atë që është historia, tradita, kultura dhe qytetërimi ynë.
ai me arbresh, ishte arbresh. Nër shqiptar, në Kosovë, ishte shqiptar, kosovar. Në Shqipëri, ishte shqiptar nga Shqipëria. Në Maqedoninë, më thënë, në njeri i cili atë shumë e ka dasht popullin tonë me një mënyrë vetë vetën, sa që është munduar me mënyrën më të mirë të dinitetshme ta përfaqësojnë. Kontingjenti më i madh i poezive të tij ka të bëjë me motivin e dashurisë. Dhe nuk është një dashuri që parë shkruajmë na të gjithë, që vuajmë, që androjmë, që është diçka e munguar, diçka... Zefi, që di është, si e realizon poezin e dashurisë në atë mënyrë, unë ble titullin e këmë pasur dashuri e plot, është një dashuri, dhe me thonë, pa interesa, pa dhembje, pa inate, pa smirë. Dhe kjo nuk është vetëm raportin gjinor. Po Zefi, si kur të fromi, si kur i kvalifikon në shumë mënyra dashurit dhe ti, edhe thjesht dashuria është në plot variacione në poezin e ti. Gjdoherë, në formë shumë skofiore, shumë të butë, shumë të ndjeshme, pra se gjithasht njërzore dhe gati filmore. Është e plotë sepse Zefi shkruan edhe për nanën e tij, shkruan edhe për vajzat e tij, edhe për gruan e tij, edhe për miqtë e tij, edhe për qytetet ku ka shkelur, në qytetet shqiptare, dash Tiranë, dash Prishtinë, e kështu me radhë. Dhe çdo herë ka reflektuar një dashuri pak më ndryshe se që jemi mësuar ne. Pasi e kemi realizuar librin Vulluj, poetit arbref Zef Kieramonte, me nën titullën orientues Vjesha Madhe, më të theksojmë se ju është figurë si në dukë e këti poemë. Varsia e emrit të autorit se kur është mbëlluar nga të loj i veçantin e të menis, nga titulli Vulluj. Vetë poetis Qarën vëllëzën se Vulluj është filigrani si shenja vullë e fabrikave antike të letrës që gjendin zakonisht në qendër të tepër. Uj është rrjet, pra është jet, jeta një tësot në ujnë, pa cilë nuk e existën dhe. Në poezinë e Kieramontes, shikuar thjesht nga prizme estetik, uji sugjeron edhe jetën, edhe pastërtinë, edhe të bukurën. Një idealitet i gjakuar poetik që synon nga ndjenjën ndaj butës së erës së lirisë. Vulluj mund të interpretohet edhe si një ankesë në akull, po në zato kështjellë prerërës, jo sintagma të shkputura prej vargjeve të tij, për shkak të brishtësisë së kësaj sintagme në botën reale. Përtej paradoksit, ma dje përtej një oksimoronit të goditër mirë, Vulluj në botën e artit poetik të Kieramontes shpërfaqet si vull jete, vull përjetësie, pasi që vulla e ujtë shëndërohet në ikon të idealitetit për të bukurën, për të humanën dhe të përkryerën. Pranverat e varfëra, vitet tonë pa të kurra, tu e pritun vapën, dogja fletë e drumë. Mi likur t'i bej baldimit. Zef Kieramonte është një portret i një njeriu të përkushtuar ndaj ruajtjes dhe promovimit të kulturës dhe gjuhës arbreshe në Itali. Kontributi i tij në fushën e letërsisë, gjuhësisë dhe promovimit të kulturës së arbreshëve është jashtëzakonshëm. Nëpërmjet veprimtarisë së tij a i mbeti një frymëzim dhe një udhëheqës për të tjerët. Cilin nga ne që kemi njohur, që kemi kontaktuar me të, kemi shumë kujtime të dashura për Zefin, sepse vërtet ishte i përzemërt, i ofërt, me të gjithë, me një bosjeshje, unë të thejmë i të pafund, me një përzemërsi, ndoshta një nga njerës që kom njohur, nuk di që mund gjej të dytin si Zefi, që ishte as i ofërt, as i përzemërt, as i lidhur në arbresh, as i lidhur më shumë në Kosovën. Arbërishtën në esil verave në Prishtinë, si faresh për ndanë amfiteatrit e fushave të Kosovës, sa vështire ka të vdes dita arbërit me poezit të thinjura. Si loti Sicilisi, Kalabrisi, vjen të merë pak shpirt, jam atë temperaturën Shqipës, edhe pak i lumë tërvjen Zefi i Zefëve,
Emri Zef ka dominu të arbreshët, kemi Zef Seremben, Zef Skiroj. Zef Skiroj Dimagjo. Po, Dimagjo, edhe këtë Zefin e kom pasi sinonim të krejtve Zefi i Zepëve. Në ditët gushtovjeshte, sjell motën e madhë në Prishtinë dhe arbërishtën si një vetë të vjetët rrushë. Ai dalloi me shpirtin e tij arbëror, me atë dhe dashuri të spikatur, me vrollë dhe vullnet të fort për të mësuar, mbi të gjitha me krijimin e miqësisë kudo në mese tona. Kontributi i tij është i përqendruar në shumë fusha, duke u dalluar në mësimin e arbërishtes për gjeneratat e reja. Zefi sa ishte i lidhur me kulturën edhe artin e Kosovës, të shmonë edhe faqja parë që ka marë një piktur naive të Adem Kastratit, që ka qenë shumë vitet të dhejta, po më duke tibra ma i popularizuar, ma i publikum. Po, në për kalendare, shumë ma kujtove. Dhe me thënë, a i krejsisht ka qenë shpirtrisht i ndarë, Kosovë, Shqipëri, Kalabri, Sicili, e kështu më ratë. Dijet historia Sicilis, edhe Kalabris, janë shto mbulje tashme pas vdekje Skanderbeut, duke qenë në një vend që kultivoj kultura, si që është Italia, ata rritën thjesht të ndërtojnë një koloni që qëtë kolonia arbreshe, edhe thjesht ta themeloj letërsin e cila në nëzorve pej një letërsie religioze ose me alfabetat huj në një letërsi modern, letërsin e rilindjes komtore, e cila pasaj thjesht shërbeu një themel shekullor për letërsin tonë. Edhe Zefin vazhdimisht e kumpas si një vazhdim të letërsis arbreshe të folklorit arbreshe. Poezia e vëllimit Vuluj, sa do që të kryon për shtupje në një farë malëngjime apo trishtimi të lekë, a ju para se gjithë bashkë karakterizohet të jetë nga vizioni poetit për nga vëllimit në së bukërës të dashuris në jo rejtës. Êshtë poezi me tonë të tela të përvojave sublime personale të autorit që shkryen e pikta kohën me lecësi, me përvojat dhe me vlerat e përqesë. Theks dveçant për profesor Chiaramonten, kishte ruajtja e trashëgimi skulpturore dhe historike shqiptare. E ka dash me një dashuri të jashtëzakonshme traditën, kulturën dhe qytetërimin arbëresh, ka qenë për atë që ajo të ruhet në segmente dhe dimensione cilat i ka, por ka qenë për kras i flak i asaj qka është gjuha letrare, sepse një popull për të qenë zbashku, më thoshtë të shpesher, duhet të ketë një gjuhë të përbashket. Mirë po, për arbëreshët, thoshtë arbëreshët, duhet të arrujmë dhe të kultivojmë gjuhën tonë, sepse ajo është landa e parë për hulumtime e për studime gjuhësore. I ka dasht njerëzit që një atë kohë kanë pas një rëndësi. Në rëndë të parë, prezidentin tonë, doktor Ibrahim Rugovën. Gjdo herë, kur ka ardhë në Kosovë, sa ishte gjallë i ndjeri i mëzotnik Prella, ka ardhë edhe të na në Ferizaj, edhe kemi komunikuar këtu, dhe thoshte, kam mendua se ne jemi një oazë e gjujtur dikun në Shkretir, në Kalabri e në Sicili, në përmes Kosovës, pastaj kur u shel Shqipëria, në përmes Shqipërijës e diasporës son, i ka zbulu rajt e veta. Dhe thonte, tash po marë frim lirisht. Pas një fjallë me plot besim, pas një rajt që pole, djeti u hidrua me mua. Sepse, desha t'ja të regoja vetëmin e vërtet të arbreshve, bashkë me gjumën e pulbardhave, për t'i bartur me varkën e shpëtimit, shumice e ndrav të motit të madhë, pakon e legjendat të fshehura, ditarin e kujtimit të pashkruara, që nuk i zbartë dita. U pajtua edhe Zef Chiaramonte, se vjeshat e mollit kanë vu luj.
Atje pa të takuar morën e Gavrilit, rrentën e mesin e kopileve të Katundit, pas i leshoj një ofshomar breshe, me shikoj drejt në sy, me pyti hajdhërod në njerë djeti, nuk isha përgjigje. Pastaj, bem një fotët të shpejt, bashkë me poetin e lumit, ishte vjesht e viti 2003, mora vërse Rina Derodes endë valzonte në sheshën e shenë Adrionit. Dy mullet e kuqe i kishte lënë të kroj ri i pshërëtimave, amanet për të dashuruarit, ta kujtonin puthin e porë. Pas pak Zef Serembe filloj shtektimi në Sao Paulo, me një qonë të zezë në dorë. As një dushrim nuk e kishte harruar në strigari, askush nuk besën të dere atëherë, se për dashurin vdesin vetëm poetet, u pajtuam pas një dyshim, gjysma e dhimbjes e shkrumbuar, ishte për te i detit, gjysma tjetër mbeti këndej, se ku shkelim në tokë, nuk do të këpusim me as një lule, shpetojmë nga ujë njerë për gjithmonë, nga zjarë shpetojmë vetëm lotët, prap djetë u hidrua me mua, nuk thash as një fjallë, sepse në endrën e pambaruar, tashme kishte ikur edhe vetëmia. Kontributi profesor Zef Kjeramontes ishte në bashkërendim dhe bashkëpunim, në mes arbëreshëve dhe popullit shqiptar në kultivimin e identitetit të tyre në Itali dhe më gjerë. Ka qenë një intelektual i mirëfillt, në dy mandate ka qenë edhe drejtor i përgjithshëm i bibliotekës së Palermos, ka prit e ka përcjell gjithkan. Çdo shqiptar prej Kosovës apo prej Shqipërisë apo prej Maqedonisë s'ka mund të shkoj ndër arbreshët e mos ta takojnë Zefin. Zefi ka qenë një figurë dhe një njeri i cili i ka lidh elementet e ndryshme dhe për shumë çka specifike shqiptare. Mbi të gjitha, ka qenë përfaqësuesi më i denjë i arbëreshëve të kohës ti e të kohës tonë. Zefi ynë edhe në menë edhe në zemër e ka pasën Sicilien, e ka pasë Kalabrien, i ka pasë elementet arbëreshe të mjellura prej rrethanave në Kalabri e në Sicili, por në përmes Kosovës, në përmes Shqipërisë, në përmes Maqedonisë, në përmes diasporës tonë euro-amerikane, Zefi është shmadhë, Zefi është knaqë, ka jetuar me entuziazëm. Çdo ditë kemi komunikuar me vitet e tëra, kudo që kishte diçka për arbëreshët, për Kosovën, apo për Shqipërinë, ai ishte njeriu i cili jo vetëm lexonte, por më përcjellte dhe më informonte. Profesor Zef Kjeramonte, njihej si kultivues i albanologjisë, poezitë e tij paraqesin entuziazmin e theksuar të shqiptarëve të gjitha trevave. Përgjithësia arbëresh janë të afërt, krijojnë afërsi, por ky është i veçantë. Tu kriju afërsin ndaj nesh që kishim shku si musafir në Sicili. Ai po më dërgon dorëshkrimin online, po më dërgon edhe me një kërkes që ose keni kohë të lezoni dhe të regomni a ja vlen, a s'ja vlen. I nora i lezova poezit, se vat janë kërë këtë liber, i lezova poezit, edhe në ndërin pëlqynë. Pëlqynë atë avari ka vargën e shkurt, e ka kuptim plot, e ka me figuracione, e ka edhe ka një përfshirje me këtë liber, kishtë dhe gjitha trevat, faktikisht berët me gjitha trevat shqiptare. E ka tërgonat patriotizmin e vetë që e ka shprej edhe me poezi. Unë lezova dërshkrimin edhe ja ktheva me një mendim timin, edhe që o një mesaj, dhe shkohë një mesaj që të të rrgjë mos që shesh së brast, edhe i thash për poezi, që ka më mërë mendja për poezi. Ama unë atë mesaj ja dërgova jo për liver, se po të
thoshte për libër, unë natyrisht do ta shkruaja më gjatë, do të mendoja pak më ndryshe për këtë gjë. Ja dërgova mesazhin, kur më dërgoj librin, kur përshon mesazhi, janë libër. E pashë që e njofim të gjithë njësaj. Kjo ka shumë dhe me tani, se ne jemi të ndryshum për të njohë një njëri krisish njësaj. Sepse dhe me tani, a ishte gjithmonë Zeti. Ishte Zeti me Domlushin, me Ibrën, me Saliun, me mu, me atjetrin. Nuk mujtëm as njëri me arrit me portretizu, me një hjezeme, po dishka. Kështu që kjo flet edhe për atë konsistencën e ti në raport me njerëzë që i ka doshur, vendin, personajët e ti në atë kuptimin, personajët e përkupimit të ti kulturore, kështu me ranë. Unë e kom njot në seminar, vendin me Angelinën, me Zojnë ti, një njëri shumë urban, shumë i kulturum, shumë i ditur, shumë i preokupum për asë gjithash, me kulturën edhe historinë e poplit vetë. Dijetë, në elementet e ti biografike shënon aty se ka marrë pjesë në konferencat ndryshme, në mbrojtje vazhdimisht të me thonë të autenticitetit të gjuhës të kombit, dhe sidomos ka qenë shumë i zëshëm edhe në mbrojtje në konfesionit të këtyre, si të themi, realisht Bizantin, po të fitit roman, sepse kanë qenë në juridikcionin e Romës në këtë kuptim. Mirë po, për të njohë Zepin, është da shurë thjesht të njohë shpak edhe atë qëtësin hynore, për të qmuar edhe për të respektuar sa duhet. Sepse ajë të vjetën e ti është udhëhequr pikërisht nga i diskursi pacifist, biblik do ta kishëm quajtur, sa do që nuk ka reflektuar nga kërkesa religjioze asnjëherë, po mund të jetë edukuar ashtu edhe ka njohur, është marrë të njëjtën, sidomos me pavarësimin e kishave në Kalabri dhe në Sicili. Dhe kjo interesant, do më thënë kjo energji e ndërtuar si frym, shihet që transformohet në poezi dhe transmetohet në formën më të bukur, më primore në poezinë e tij. Ishte autor i disa veprave me synimin e mbrojtjes dhe përhapjen e kulturës arbreshe. Ne vim nga Shqipëria, toka e Konstantinit dhe vëllimin me poezi Vul Uje. Në vitin 1999, a i priti refugjatët kosovarë në Itali. Ishte studiues i Evropës lindore, drejtori bibliotekës së Palermos, korespondenti programit në gjuhën Shqipe të Radio Vatikanit, sekretari Komitetit Italian pro Kosova. Përgjegjës për kulturën arbreshe dhe shqiptare i qendrës ndërkombëtare për studimet për mitin, përkthyes zyrtar. Giuseppe Zef Chiaramonte u nda nga jeta më 11 shkurt të këtij viti.